Përshëndetje ndërruar televizikus. Në emisionin sot mund do të mundohem të sjell një fakt të ri nga ajo që ka ndodhur mbrapa kuintave të mbledhjes Këshillit Bashkiak. Pra, në para është që s'kam silencio stampa. Nuk kam heshtje elektorale, nuk kam heshtje bashkiake, nuk kam mbledhje, të paktën disa gjëra po shkojnë në vend. Nuk kemi kryetarin e bashkisë, thonë përfaqësuesit e LSI-s, e Partisë Lirisë dhe të Partisë Demokratike, por kemi disa fuqi të tjera të cilat në mbledhjen e fundit e vënë në shtrat llapër muri Erion Velin. Jo vetëm kaq, por unë dua të shuaj dhe ata zëra që Partia Lirisë është një forcë politike e cila edhe në ditën më të vështira ka ditur që të jetë në krye të punëve. Ka në studio, në kryetarin e saj, zotin Endrit Ibrahim Vllahi. Më shumë në studio. Faleminderit shumë. Është kënaqësi. Si a dolet, sepse në sa di unë, duke bisetuar me doktor Ali Mehmetin, a i kështë arritur që në mbledhjet e para të blokonte dhe kameramanët 1000 metrë para, si gjënte, që si gjënte, që si qashtu. Para është e qarë që në bashkia e Tiranës, por dhe bashkit e tjera të vëndit, por kërësisht bashkia e Tiranës për shkak se përfajson dhe në më të madhë të popullësis, por është dhe krye qytet, ka një bunkerizim total të informacionit, ka një mungesë transparencë dhe llogaridhënie, e cila vjen si pasojë e frikës që ka kryesisht Erion Veliaj për shkak të abuzimit që e ka bërë Bashkia e Tiranës, dhe ne kuptojmë këtë siklet të tij. Në çdo moment ai tenton të hiqë transparencës, të hiqë llogaridhënies dhe ta bunkerizojë bashkinë duke pasur një institucion i cili është përgjigjet drejt për Erion Veliaj dhe nuk e bllogari përpara qytetarëve të vendit. Në fakt 14 maj, përfundimi i zgjedhjeve lokale prodhoi një realitet të ri në vend, që e kemi thënë më përpara, dhe në angazhimin që ka marrë Partia e Lirisë me kryetarin e saj zoti Meta, që ne do t'i kthejmë këshillat bashkiak në parlamente të vërtetë vendore, ku do dominojë transparenca dhe llogaridhënia dhe ku këshilltarët tanë do të jenë jashtëzakonisht aktiv për të zbardhur të vërtetën në bashkitë e vendit. Dhe kur nisi aksionin për zgjedhje lokale, kur zoti Meta u fokusua gjithsesi tek prezenca në këshillat bashkiake, ne e kishim të qartë detyrën tonë, për shkak sepse kishim bunkerizim total të informacionit dhe të bashkive, për shkak se qytetarët nuk ndiheshin pjesë e vendimarrjes në bashkinë e Tiranës, por edhe bashkitë e tjera të vendit, po kështu Durrës, Kamës. Absolutisht, po kudo, në Kamës është akoma më specifike situata, sepse atje nuk bën fare mbledhje, bën do të bëj gjithë online, ti ka lënë vendime në mënyrë totalisht të jashtëligjshme. Pra, në këtë situatë ne e dinim që vim në terren i cili totalisht është bunkerizuar dhe do të ishte shumë e vështirë dhe patjetër ka qenë shumë e vështirë për këshilltarët tan të Partisë Lirisë por edhe të opozitës që të deportojmë në vendimet e Këshillit Bashkiak sepse një kryetar bashkie apo një bashkiqësi bashkie e Tiranës ka 3 muaj që nuk i kthen përgjigje deputetes Monika Kryemalli mbi inçeratorin e Tiranës. Zonja Kryemalli si deputete e Kuvendit të Shqipërisë i ka dërguar një shkresë Bashkisë Tiranës, kryetarit bashkisë ku kërkon informacion. Ato kanë 3 muaj nuk i kthejnë përgjigje. Pra, imagjinoje kur një deputeti që ka detyrë ligjore legjitime që përfaqëson interesin e qytetarëve, që është i zgjedhur me votat e qytetarëve, kanë detyrë të kthejnë përgjigje. Imagjino çfarë bën një qytetar i thjeshtë, që as nuk e afrojnë në zyrat e bashkisë. Propaganda e Erion Velisë është e shpifur për qytetarët. Në fillim të mbledhjes, Erion Velia ju drejtua këshilltarëve të opozitës duke thënë ju keni alergji nga arsimi. Shikoni sa cinik dhe sa i pisët është ai raport me qytetarët. Ai thotë ju keni alergji nga arsimi, ndërkohë i heq 4.3 milion euro fondit të arsimit, që është dedikuar për arsimin, që është vendosur në buxhet. Dy shkolla për arsimin dhe ja kaloi inçeratorit Tiranës dhe ai thotë opozita ka alergji për arsimin. Ku ndërkohë e merr nga arsimi ja çon djegësave për interesin e tij personal. Erion Velia kishte mundësi që në muajin gusht, kur bëri ndryshimin e buxhetit, të ndasidhe këtë projektin, por nuk e solli. Arsyeja është shumë e thjeshtë sepse kërkon gjithmonë të abuzoj, kërkon gjithmonë të ikë transparencës dhe të ikë të vërtetës. Është e pa imagjinuar, unë rikthehem për herë të tretë në Këshillin Bashkiak të Tiranës, nuk ka ndodhur. Ndoshta edhe në kohët më të vështira. Të Bashkisë së Tiranës që të ketë një mungesë totale të informacionit, që gazetarët mos pranohen në mbledhjen e Këshillit, që mos transmetohet. Do më dëgjosh vetëm 1 minutë lutem. Do më dëgjosh 1 minutë. Gazetarët kanë raporte të shumtuara me Erion Velin për arsye sepse edhe ata që ne quajmë miq, edhe ata që kemi armiq, po ta shikosh, mund të jetë duke dhënë ndeshjen e futbollit,
pa pritur ndërprehet ajo ndeshja dhe thot po ndodh. Dhe jepet e rëmë Elia duke e shpërkatur një pemë në një shkollë. Kjo është e përgjithshme. Këtë drejtpërdrejtë. Edhe të gjithë televizionet, median ama përjashton. Investimi, investimi total që i rëmë Velis nuk është tek shërbimi publik, nuk është tek qytetarët, nuk është tek hapja vendeve të reja të punës. E që të gjithë që përndosi? Po, e që parë? E kam parë. Nuk është tek hapja vendeve të reja të punës, se bashkia ka mekanizme për të kryuar mundësi punësimi për 30 vjet. Ore, ju japët e lash, sa që vajtë të përndosh, ore. Ai ka një gjë, 80 milion euro në një buxhet për 275 milion euro në vit, ai kalon për pikërisht për të gjë. Për reporter, fotograf, për punojnës administratë që merren vetëm me kurimin e marrë. Ai ka, po, po, ka 71 veta. Ka marrë një zyrë në kino studio. Ka një super strukturë, po, e cila kuron taksat, që paguhet me taksat e qytetarëve të këtij vendi dhe që fatkeqësisht, do të them unë, që nga djemtë e Mustafa Nanos, djemtë të gjitha gazetarëve, ku do ti? Do të këtyre që janë që hiqen si të mbëdhenje që bëjnë analizën për televizion, punojnë te Rion Velia. Po të shikosh 28 nga 71 veta janë djem gazetarësh. Ka një super strukturë në këtë drejtim që vetëm thjesht merret me kurimin e imazhit të Rion Velis. Por angazhimi nuk është kurimi i imazhit, merret me propagandën dhe mashtrimin. Angazhimi jon si antar të Këshillit Bashkiak, si profesorës të qytetarëve të Tiranës është për ta qjerrur këtë masë të regjis, për të shkuar tek transparenca, tek llogaridhënia dhe për të propozuar iniciativa që janë në shërbim të qytetarëve të Tiranës. Unë besoj që me përfaqësimin tonë në Këshillin Bashkiak, Partia e Lirisë në Këshillin Bashkiak ka një grup shumë serioz. Nga 8 antarë që ne kemi, antarë të Këshillit Bashkiak, përfshi po themi Partinë e Lirisë, plus pas e partinë atyre që kanë pjesën tjetër, 7 prej tyre janë antarë kryesie të Partisë Lirisë. Pra, është një nivel shumë i lartë profesimi. Çka do të thotë që Këshilli Bashkiak i Tiranës, për shkak të asaj çka përfaqëson Bashkia. Nuk e gjua, kjo është merit e veçantë. Ka tagun e një jam në vendin e Andrit Marin Blarit. Unë kam thënë zoti i lirë para një javë këtu në studio, para se të bëjmë mbledhje, se më tha që nuk na hapte edhe dokumentat 5 ditë para siç është rregulli. Nuk kam, është totalisht ka një funksionim të bunkerizim, arrogancë dhe mungesë transparencë. Pse ndodh kjo gjë? Kjo ndodh për të lodhur këshilltarët e opozitës, sepse edhe në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, mbledhja filloi një orë më vonesë. Ishte planifikuar në orën 4, filloi në orën 5. Qëllimi i tij ishte që këshilltarët e opozitës të ikin nga salla, që ai pasi të kalonte prek vendimet në mënyrë siç ka kaluar në Këshillin e Timonit. Si fuzon çka vet në studio sepse e para kemi kërkuar, kemi insistuar që të ketë një transmetim live të bashkisë. Kemi insistuar që të ketë kamera brenda dhe këtë e kemi realizuar pasi në mbledhje para të Këshillit Bashkiak ka pasur një kamerë që i drejtohej Erion Velis. Pra, tamam si në një sistem të dirigjuar totalitar. Një kamerë që kontrollonte vetë Erion Velia dhe nëse kishte shkrepur sytë bënin montazh. Nuk është domthonë thelbi i mbledhjes së fundit të Bashkiak. Ka të bëjë me cinizmin e tij. Pra, ai i heq 4.3 milionë euro arsimit, ku ne gjithë kërkojmë të ketë investim në arsim, ne gjithë kërkojmë që të fëmijët të kenë një mundësi ku të nxënësit të kenë ambiente që mos bëjnë shkolla me dy turna, ku fëmijët e vegjël të kenë kushte më të mira kopshte dhe çerra me qëllim që të përmirësohet cilësia e edukimit në Tiranë, me qëllim që edhe familjet që kanë pamundësinë e tyre për të çuar fëmijët diku të kenë një vend për të ku të çojnë fëmijët me qëllim që të marrin edukimin e nevojshëm. Ky e heq 4.3 milionë euro dhe ja çon inqeneratorit, ku total i kalon 6 milion euro. Po paradoksi është shumë që ka bërë, ka dhënë shumë të tjera. Po sigurisht kjo është që ka mbet nga tetori deri në dhjetor. Por absurdi është që inqeneratorin sekuestra nga SPAK. Pa SPAK e ka sekuestruar inqeneratorin, ky nën veprimet e prokurorisë hetimore. Sekuestrës të inqeneratorit, ky përsëri i kalon para inqeneratorit. Dhe sjedha atje në këshill për të devijuar çështjen tek opinioni, thotë që bashkia ka vaje sot ka bër pagesa. Po është Erion Velia që me firmën e tij në kundërshtim me ligjin të 27 marsit mos mendoj që ka angazhuar dhe bashkinë e Kavajës kam zëvor në këtë proces. Pra është ai ka marrë vendimin në emër të qarkut të Tiranës. Pra është ai i përgjegjës kryesor të situatës. Dhe unë besoj dhe kam bindje maksimale që ne kemi një mision, që është drejt për drejt demontimi i sistemit të pisët, mungesë transparence, mungesë llogaridhënie që Erion Velia ka ndërtuar në bashkinë e Tiranës. E thashë pa kompon rikthehen për të tretë në Këshillin Bashkiak të Tiranës dhe në kursesi më përpara, dhe në 2011, kur BT Bashkia drejtonte Basha,
Por dhe në 2015, kur ishte mandati par i velijet në bashkinë e Tiranës, nuk ka ndodhë kursesi që ti të kesh munges transparencë në këshillin bashkiak, dhe nuk ka ndodhë kursesi kur ti vendos të ndryshosh bugjetin, mos ta konsultosh me qytetarët. Se në fund janë qytetarët dhe të paguajnë taksat. Pra, pikërisht kjo vendimarje ti shkon, sepse ai ka një siklet shumë të madhë. Ai ka një siklet madhë, sepse është i kapur kësa herë, me firmën e ti, dhe është gati për shkuar në qëllimin këtë procedura. Juve... Pra, edhe retorika ti ofenduse, që i drejtohet ai, thotë, ne nuk e lejmë Tiranën zhule, përdor dhe fjalë tjera. Pse e bën? E bën për një arsye që këshilltarët e opozitës të merren pikërisht me këtë retorikë të harrojnë thelbin kryesor. Madje edhe në këshillën që unë i kam dhënë grupit të këshilltarëve të Partisë Socialiste, por edhe grupi këshilltarëve të opozitës kanë thënë që objektivi jon kryesor është demontimi i skemës inkineratorit, i abuzimit të tij. Ai do t'japi 2 metra tokë tek garda e Republikës, ja kalon një OJF-je. Jo, OJF-je. Jo, a do ta bëj pyetje. Të lutem zoti Endrit. Pse nuk e thoni emrin Artan Lames dhe të gruas tia juve? Sepse pse s'e llateni me OJF? Ore ku ka bërë vakim bot? Që ti je drejtori i hipotekës dhe i legalizimeve. Të bësh procedurat për ta marrë për vete. Për të bërë një të tërë ndërtesës muze me robat e vjeta që prezenton të këfantomasi të Blendi Fevziu dhe nga ana tjetër, pjesën tjetër ta bëj biznes. Tani, a i ka... Që se thosht që të janu me Artalamës? E kemi thënë dhe mërë dhe këshirë bashkat. A, mirë, rrënë. E kemi thënë dhe mërë dhe këshirë bashkat. Kjo OJF e cila do të lidi këtë marveshë, këtë kontrat me bashkinë të Tiranës, ka pas më përpara si drejtues Artan Lamen. Tani ka një emër tjetër. Jo, emrin e gruas. Po, ne këtë e kemi thënë. Emrin e gruas Artan Lamen. Ne këtë e kemi thënë dhe në mbledhje këshillë. Po, çfarë ja kemi bërë publike atij. Por imagjino. Ata ndërmuan emrin vetëm për jushën. Imagjino çfarë ndodh. Imagjino çfarë ndodh. Në kushtet kur opozita s'do kishte këshilltar në këshillin bashkiak, çfarë mund bënin ato? Po. Ora, pra, sepse ne do ta marrim vesh se sa është sali ndërtimi i dhënave, sa shitur Tirana. Patjetër, po dini ju që e dini ju që 80% të buxhetit të Bashkisë së Tiranës, 80% të buxhetit, pra të 275 milion euro që ai ka vit buxhetin, e mbulon taksa e ndërtimit. Po. Edhe në planifikimin e tij për vitet që vijnë. Ai e ka thelbin e tij ka të ndërtimi, të betoni. Me këto ai mbulon buxhetin e Tiranës, pra ka betonizuar në total Tiranën. Ndaj po them që angazhimi jon sigurisht është rrugë e vështirë, sepse duhet të demontojmë një sistem i cili prej vitesh është kalcifikuar në këtë drejtim, por un kam bindje maksimale me profesionin serioz të këshilltarëve të opozitës, qoftë Partisë Lirisë, Partisë Demokratike, ne do të arrijmë që të kemi një aksion të fortë për bashkët opozitar për të vendosur transparencën, pra të cilën jemi angazhuar, sepse na thon shpeshherë ngrihet pyetjen në opinionin publik çfarë po bën opozita. Shpesh e ngrepin apo çfarë po bën, si po vepron opozita. Është shumë e thjeshtë. Çështja e inkineratorëve që sot ai ka në masën e arrestit pjesën më të madhe kabinetit të tij, dhe ka një person i cili është shpallur në kërkim që është numri 2 i qeverisë. Vjen vetëm si pasojë denoncimi që ka bërë opozita. Dhe kryesisht LSI-ja në atë kohë pas e partia lirë spjeta çështje. Kjo është detyra e opozitës. Nëse ne nuk do kishim zërin ton përfaqësimin këtij bashkiak, sot shqiptarët nuk do të kuptonin dhe qytetarët e Tiranës që ky po ja heq arsimit 4.3 milionë euro dhe paraqen inkineratorin. Që ky vazhdon përsëri të financojë inkineratorin i cili është nën sekuestër nga SPAK. Ne sot nëse nuk do kishim profesimin e këshillit bashkiak, nuk do të kuptonin qytetarët që ku po jep 2 metra tokë për OJF që nesër ta shfrytëzojë për interesat e tij klientelist për ndërtim. Nëse ne sot nuk do kishim anëtarët tonë në këshillin bashkiak të Tiranës, nuk do ta kuptonim qytetarët e Tiranës që 80% të buxhetit për 275 milionë euro ky kërkon ta mundsojë nga taksa e ndërtimit, dhe nga ndërtimi i Tiranës, pra nga betonizimi. Nëse ne sot nuk do kishim anëtar këshillit bashkiak Tirana, nuk do kuptonin që veprimet që këto kanë kaluar janë në kundërshtim me ligjin. E di çfarë absurdi po e them thjesht për të kuptuar si funksionon Bashkia e Tiranës. Na sjellin një projekt vendimi këtë mbledhje. Një mbledhje më përpar, ku na thotë tekstualisht që një shkollë në Tiranë do vendosin emrin e një personi i cili ne kishon në bashkë fabrikë njëri. Jo, është fort si kuptosh logjikën, veprimin e bashkisë. Edhe vendosin emrin e një personi i cili ka ndruar jetë. Nuk po merren fare me emrin e personit i cili mund të. Jo, pse mos merrem? Jo, fal. Mund të. Zbocha ka Tirana emrin në shkollë, Zona Ajdaraga. Gjithë në shkollë. Zbocha ka shkolla që Tirana emrin rrugës në Zin Gorica. Jo, drejt Gjisi. Jo, fal. Zbocha ka. Të kuptosh veprimin e procedurave. Po pse një om do të bëhet ai burim numra rrugët? A i një 1, 2, 28 ta shkëjeta. Të kuptosh procedurën para një viti,
unë shikoj në transmetim live që ky zotëri kryetari i Bashkisë Tiranës inauguron këtë shkollën me këtë emër. Po. Dhe unë e ndoqë në televizor. Kur na vjen prezantimi në Këshillin Bashkiak, unë shikoj them, "Ore, shpresoj besoj syve, si ka mundësi ky sjell tani një prezantim për të vendosur këtë shkollë këtë emër? Kemi një shkollë me këtë emër." Jo, çka ka bër? E ka vendosur emrin shkollës. Po, po. Se ne kaluam fare në Këshillin Bashkiak, se më ndoshta atëherë dhe tani për të rregulluar letrat e sjell sikur do e bëj tani. Pra, kjo është papërgjegjshmëria, po them, arroganca e tij dhe shkelja e tij hapur e ligjit. Ndaj unë besoj që Këshilli Bashkiak i Tiranës do hyn në ritmin e nevojshëm. Kan pas kanë kërkuar kohën e nevojshme këshilltarët, pasi është shumë e vështirë ti të futesh në sistem që ky e ka totalisht të mbyllur, por unë besoj që në ditët e vazhdimshme do kemi përsëri jo ndërnocime, por edhe demaskim të një kryetari bashkie i cili mendon vetëm për interesin e tij personal dhe jo për qytetarët. Do një koment intent. Po ta shikosh në çdo rrugë të Tiranës, në çdo shtu shumë nga ato shtëpi private apo këtu, kanë filluar që po riparohen apo kështu. Po të shikosh shumë trotuare janë zënë, kanë vendosur karrige, kanë vënë këtu. Po ti ngacmosh të gjithë janë votues të Erëmvelis. E dini këtë fakt që të gjithë ai ka shkëmbyer, domethënë këta qytetar kanë prit kohë, kanë depozituar dokumentat dhe disa ditë para zgjedhjeve u janë afruar ato letë me remetimit, të ndryshimit të shtëpive. Dhe po të shikosh që janë mbush gjitha me llat gjithë trotuarët. Ne kemi denoncuar prekosh. E kupton çka kanë bërë ata? Kemi denoncuar prekosh të vendosni. Shkëmbimi votës kundër jush dhe kundër Berlin Kleçit ka qenë me gjitha mënyrat. Ne kemi denoncuar këtë gjë. Ju kemi denoncuar vetëm ato të legalizimeve. Jo, fal, të themi rasionin shumë të qartë, ku tenisia në administrative nr. 4 Berlin Kleçi në fushat bashkë me ekipin. Po po, të rrugës. Ti denoncon një rrugë. Po më kanë thënë tani ndërtimet se po të mbuluar ata. Bashkia e kishte bër të premten me mjetet dhe me fondet e bashkisë, pra me detyrinë e shërbimeve publike, do të hënën, do e prokuronte sikur do bënë nga fillimi për të marrë 1 milion euro për të kaluar direkt në xhep Erioni dhe ortakut i tij. Pra kjo skemë është kundër tendera fiktiv, abuziv, kjo është kudo. Jam shumë dakord. Kjo është kudo, ju e pa shumë mirë që një gazetar është vlerësuar nga OSBE-ja për një me një titull të veçantë për një investigim që ka bërë për pyllën e Britanisë Tiranës që nuk ka 1 milion pem. Pa kishë qartë se 1 milion pem nuk e numëron dot. Jo ti ket në Tiranë nuk ka thjesht mashtrim të Erion Velizën ne këtë dim. Ndaj angazhimi jon i këshilltarëve Partisë Lirisë është maksimal për ta demontuar këtë. Ne gjithmonë besojmë në rrugën e duhur. Kemi thyer që ta mbyllim këtë argument me sa betesa ka filluar. Kemi thyer një barierë që është e para, tani do vazhdojmë me tjera për të shkuar deri tek abuzimi drejt për drejt i Erion Velis. I keni prish punë pak, sepse ai është kryetar bashkie, po sillet si kryeminist. Çdo drejtues, çdo kryetar bashkie do ta kuptoj shumë mirë që përpara ka dy gjëra, ka kushtetutën, ka ligjin dhe respektin e qytetarëve. Nëse ai shkel këto, do të shkojë aty ku ka vendin burg, nuk kam mend arsye më marr me gjëra të tjera. Do të kthejmë. Kjo është shtet privat. Qart. Do të kthejmë te Partia e Lirisë. Ka pritshmëri nga njerëzit për të atyre zerave se Ilir Meta ashtu është një lloj burri që s'ndihet kur do të bëjë gjën e madhe. Dhe atë këtë lloj qetësie të tij ose këtë lloj maturie të tij këta e shfrytëzojnë në krahun tjetër. Çfarë ndodh realisht te Partia e Lirisë sot? E para, ne kemi vendosur fokusin qartë, jo vetëm në organizimin e strukturave tona, por përqendrimin në çdo këshill bashkiak të bashkive të vendit, pasi ky është instrumenti jon kryesor që ne kemi në këto momente për të betejës tonë parlament me deputetët tonë cilët kanë bërë një betejë të jashtëzakonshme dhe ne kemi një përfaqësim jo të drejtë në parlament, kemi 107.000 vota, kemi vetëm po themi 4 mandate, të cilët i thon 20.000 vota për mandat. 27.000 vota për mandat. Problemi është i thjeshtë që ne kemi detyrën që nëpërmjet përfaqësimit tani në Këshillin Bashkiak të jemi kudo për bërë opozitën e nevojshme. Porosia që është dhënë, që ka kryetari Meta, strukturave të Partisë Lirisë, këshilltarëve të Partisë Lirisë është për të vazhduar aksionin e transparencës dhe llogaridhënies, për të qenë prezent tek qytetarët dhe ne këtë gjë do bëjmë edhe në ditët në vazhdim. Qëllimi jon kryesor është që tani më jo vetëm Tiranë që zbëhet fjalë, sepse në Tiranë jemi vetë prezent dhe jemi përdit këtu, por dhe në bashkinë më të vogël të
të vendit të ketë transparencë, të ketë llogaridhënie dhe të ketë përfaqësim dinjitos. Nuk ka më tani më kryetar bashkie që i kalonin vendimet në interesin e kryetarit. Se ke një hordhi gazetarë, shërbëtor të Ramës, të cilët intimidojnë çdo ditë vetën zonjën Monika, Petri Vasilin, tyja dhe të tjerëve, dan u ka quar me mira herën në burg, nuk gjenë, nuk sajonë, nuk ashtu dhe unë kuptoj se kush thelbi ty. Ajo është më qartë për demotivuar të kompletë pra, strukturën dhe këshilltarët tonë këtë ditë po jemi. Do të them që nuk ekziston ata shkojnë drejt tek ekzistenca ose mos ekzistenca partikulare. Se ndodh kjo gjë. Kjo është shumë e thjeshtë. 14 maj solli një realitet tjetër. Dhe pse situata dhe rezultati nuk ishte aty ku duhet ishte për shkak të deformimit të procesit, por solli një realitet tjetër. Ka një përfaqësim në Këshillin Bashkiak. Pikërisht ky përfaqësim në Këshillin Bashkiak i ka bërë dëm këtyre personazheve, të cilët hedhin njerëz të tyre për të goditur struktura drejtuese të partisë së Lirisë me qëllim që të demotivojnë veprimin tonë në terren dhe të rreqin vëmendjen nga halli i vërtet qytetar, sepse duke bërë këtë propagandë të pisët të financuar nga Rama, nga Rëmbelia, njerëzit thonë që këto aksionin opozitar nuk e bën për qytetarët, sepse kjo është ai. Pa, njerëz janë rreth Ramës, njerëz vërtet disen për kë ne bëjmë aksionin opozitar. Ne jemi aty për të shkuar të vërtetës deri në fund dhe të jeni me ja themë përgjegjësi maksimale. E para, nuk kemi asnjë merak në të drejtim, dhe dyta, kemi marrë një mandat që ne kanë dhënë qytetarët e Tiranës dhe qytetarët e Shqipërisë të përfaqësimit në Këshillin Bashkiak dhe jemi aty për të nderuar këto qytetar dhe për të bërë punën tonë deri në fund. Unë jam shumë optimist dhe ta them me plot gojën. Regjia kur të mbaroi që të falenderoj të ftuarin tim, do më futë reklamën e Tetraparkut, që është një reklamë veçantë. Unë të falenderoj që të kisha studio, unë e di se si punon juve dhe e di qëllimin e shumë gazetarëve se me të arrin tavolinë. Bile unë shumë nga ata gazetarë kam thënë që keni filluar me punë në shtetë, sepse nuk e di se si e ndjen ti se ti e një njeri edhe i letra dhe këtyre. A e kupton që të gjitha televizionet apo të gjitha emisionet janë zëdhënë në institucioneve shtetërore? Ka një përpjekje, sigurisht pas... Por edhe një kujon i qmuar, Ylli Ndroqi, për të cilit ja unë po e them se kam pas një takim me zotin Fahrudin Arapi. E dhe jam është mërruar nga ju në thelë, sepse nuk do të do i thotë të do i konfiskoj pasurit e tjera dhe ora një zinjo, se do më ndodhë si me Beketi. E kupton dhe i ku ka vajtë puna. Po dhe, Ylli Ndroqi s'ka gjbej, ore mbjet e sa së vështirë. Ka një gjë. Ne kuptojmë shumë mirë situatën në cilën ndodhet vendi, e kuptojmë shumë mirë përpjekjen e Edi Ramës me vlisë për të kapë çdo gjë të mundshme në këtë vend, duke përdorur presionin, blerjen, shitjen e së tjera, por ka një gjë që shikojmë lajmet të kanë, shikojmë të mëshoja janë 100 herë më ashtu. Ka një gjë që nuk e ndal dot Erjon Velia dhe Edi Ramën. Kontaktin e drejtpërdrejtë me njerëzit dhe denoncimin e përditshëm, dhe këtë do e bëjmë. Ai do na bllokojë këtë rrugë, ne do shkojmë te njerëzit derë më derë, shtëpi me shtëpi, për t'ia bërë të qartë se çfarë po vjell e çfarë po bën. Nuk mund bllokoj dot Edi Rama dhe Velin hallin e përditshëm të qytetarëve, atë që ato ndjejnë për ditët xhepit tyre. Sot qytetarët e Tiranës nuk kanë mundësi të edukojnë fëmijët e tyre për shkak të kostit të lartë jetesës. Këtë Edi Rama nuk e bllokon dot. Se ne kemi prezant, e kemi prezant çdo. Po dhe media s'do të qenë hallin, se media nga ky sikleti Edi Ramës që merë ditë për ditë ose 20 herë në ditë të gjenë zburimin, 25 herë merë kërës ekspajimin, 30 herë merë një nga Amerika, se nuk kanë zbenë, ore të mushin orarin, ore jenë halë me kësë njeri, ore. Të qenë rësot pjesë e një aksion e opozitarë, në të kushte është shumë e vështirë, por unë pësoj që është mision kombëtarë dhe fisnik dhe ne i kemi të gjithë burimet e nevojshme në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë për të vazhduar këtë aksion opozitarë. Në fund fundit, ne jemi në rrugën tonë të drejtë, në respekt të qytetarëve, dhe këtë gjë nuk na ndal dot asnjë. Faleminderit që jeni. Faleminderit. Është kënaqësi edhe unë sinqerisht me gjithë zemër e përshëndet të gjithë aksionin tuaj, pa sidomos Bisedës së Qeut, se kemi nga përmeti dhe vajza oficeri. Të faleminderit. Publicitet dhe rikthehem me një të ftuar tjetër. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet.
Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kalam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajfiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.